Senatori amerikan Chris Murphy bëri thirrje Kosovës dhe Serbisë të angazhohen për shtensionimin e situatës në komunat e veri, përmes organizimit të mbajtjes së zgjedhjeve të reja. Në intervistë për Zërin Amerikës, ai theksoi se një sërë masash si mbajtja e zgjedhjeve të reja në komunat e banuara me shumicë serbe, pjesën veriore të Kosovës, tërheqja e njësive speciale dhe lirimi të arrestuarve, do të çojë në uljen e tensioneve, dhe tha se Serbia duhet të inkurajojë banorët serb të marrin pjesë në zgjedhjet dhe të mos ndërhyjnë në procesin zgjedhor. Senatori Murphy u pyet për vendimet e SHBA-ve për të sankcionuar shefin e zbulimit të Serbisë Aleksandar Vulin, zyrtar pro-rus i Serbisë, i afërt me presidentin serb Vučić. Nëse Serbia me të vërtetë do një të ardhme si pjesë e Europës, nuk mund të ketë shefin e zbulimit të angazhuar në koordinim të hapur me rusët, deklaroi senatori amerikan.